më shumë detaje. E nderuar, faleminderit shumë për kohën fillimisht. Faleminderit, përshëndetje, faleminderit edhe një herë shumë për ftesën. Gjeza, mundi me na tregu pak a shumë rreth organizimit që pritet të bëhet për ditën e shtunë dhe pak a shumë edhe pikat kryesore për cilat do të protestohet. Pa tjetër, pra atëherë kjo është një protest në një iniciativë studentore, e cila ka për qëllim t'ja komunikojmë botës, po veçanërisht Evropës, me që jemi në Bruxelles, ta dëgjojmë zërin tonë. Ne atëherë kemi disa kërkesa. Ne kërkojmë që të ndërmarrën masa kundër Serbisë dhe regjimit autoritar që ajo përfaqëson. Evropa nuk duhet që në emër të ashtu quajtur stabilitet të mbyllë sytë para shkeljes së vlerave themelore që ajo ka bë tash në veritë Kosovës. Paqja nuk duhet të jetë rreme. Ne kërkojmë që të tërhiqen masa ndaj Kosovës nga Bashkimi Evropian dhe të merren masa ndaj Serbisë. Po, Djelza, a mund na tregosh pak më shumë lidhje me organizimin e kësaj proteste? Prej cila shtete keni marrë deri më tani një përgjigje pozitive prej tyre? Se nisja do të bëhet prej Gjeneves apo, nëse nuk jam gabim, e për në Bruxelles. Sa keni marrë një përgjigje pozitive prej shqiptarëve që jetojnë një vetëm në Gjenevë apo edhe në Bruxelles, por edhe prej vendeve tjera, të shqiptarëve? Në përgjithësi e kam fjalë që do ta mbështesin këtë protest. Atëherë kjo faktikisht është një iniciativë studentore që ka nisur në Bruxelles. Studentët ishim mbledh pas rastit të 24 shtatorit dhe duanim që ne të bëjmë diçka sepse ky rast na prek gjithve. Dhe jemi shumë të shqetësuar nga situata tani sepse na përjetojmë ndryshe, por kur kemi në klasa student nga shtetet evropian që akoma nuk e din se çka është ndodh, për ne është shumë e rëndësishme që pikë së pari ata të janë dijeni se çka po ndodh. Atëherë konfirmime kemi marrë nga Gjeneva, e vërtet, por nisja ka qenë në Bruxelles. Kemi konfirmime nga Zvicra, Franca, Luksemburgi, po ashtu edhe Anglia, Gjermania, pra atëherë do të bëhemi të gjithë studentët bashkë që të dëgjohet zëri jonë, por është me rëndësi që të gjithë të na bashkan gjithën. Gjithë, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë këtu në Infomagazin dhe detajet që sollë për shikuesit tanë sa i përket këtij organizimi në Bruxelles. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Atë vetëm diçka të fundit, se të tregoj mirë që protesta do të mbahet të shtunën me 7 tetor. Para Parlamentit Evropian në Bruxelles në ora 4:30. Atëherë ne i ftojmë të gjithë dhe të gjithë janë të mirëseardhur të na bashkangjiten. Faleminderit. Gjeza, faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë dhe informacionin që solle për shikuesit tan. Derisa shumë shpejt arbresha nga një janari i vitit të ardhshëm, edhe shqiptarët e Kosovës me shumë gjasë